futan në këtë rrugë dhe mendoj që kjo reformë tani absolutisht duhet çuar deri në fund, pra që të bëhet një rikonceptim i rolit të Akademisë së Shkencave, një rikonceptim e kjo bëhet për Akademi me ligjin e ri dhe statutin, por pastaj patjetër që pas ligjit ka rëndësi zbatimi, ne jemi në val në zbatimit. Kryetari i ri i Akademisë së Shkencave Skënder Gjinushi ka nisur intensivisht punën. Pas 3 vjetësh debatesh për reformën në letër, sot në krye të detyrës ai flet për një përmbysje të mënyrës së organizimit të institucionit. Kryesori është asambleja dhe reforma konsistonte pra në reformimin e asamblesë. Është vendosë që antar mbi 75 vjeç fitojnë titullin e meritus, ata ushtrojnë njëjtat të drejta si antar asambleje, por ndërkohë këto nuk futen në numrin e limit që ka ligji për antar akademie, qoftë akademik apo akademik asociuar. Atë që kemi shpallë së pari ne, që sapo është miratuar sot, është hapja e 10 fushave të reja pranimi për akademik, të cilat do të shpallen këto ditë. Çfarë do të ndodhë ndërkohë me institutet e ndara nga akademia që nga viti 2008? Akademia këtu patjetër duhet të marri rolin e nxitësit kryesor, e koordinusit, madje edhe nesër edhe të krijimit të një qendre kryesore që, si thosh, luan rolin e lokomotivës së zhvillimit në këto fusha. Kemi bërë disa konsulta me të pranë Akademisë Shkencave, ka vepruar një këshill ndër akademik, cili pikrisht ka për qëllim mbrojtjen e gjuhës standarde, pasurimin e gjuhës standarde dhe zbatimin e gjuhës standarde. Ndërsa flet me kompetenca për ndryshimin e statuseve, Gjinushi do t'i duhet të jetë edhe opozitar me qeverin nëse blokohet nga pengesat ligjore. Ndërsa po qe pasaj për oponens në aspektin që ku ecet gabim, që po fillojmë që na gjua, po zvaridhje që mund ketë për të nxjerr akte, apo për në mbështet votimin e enciklopedisë shqiptare, apo të fjalorit të gjuhës shqipe, dhe më tej pasaj për të investuar në hapjen e fushave të reja që janë të domosdoshme, pa tjetër që do jemi një oponent shumë e fort e qeverisë, kuptimin pengesat politike në njërë që bën me dashje ose pa dashje. Gjatë një interviste të zgjeruar, Skënder Gjinushi ka theksuar se presioni politik ushtrohet prej 30 vjetësh në Akademinë e Shkencave. Kreu i Akademisë premton ndryshimin e kursit.